kthyer në studio, do të flasim siç u edhe e paralajmërova për një çështje shumë të rëndësishme, siç është ajo e higjienës gojës, kujdesit për gojën, për dhëmbët, por sidomos për fëmijët, të cilët janë ata që e kanë problemin që në fillim, më pas që duhet ta krijojnë si një mënyrë edukimi për të pasur kujdesin ndaj dhëmbëve dhe mballëve dhe në përgjithësi për të pasur një gojë sa më higjienike. Do flasim me stomatologën Renata Pulja, e cila do të jetë me ne për të na dhënë disa këshilla shumë të rëndësishme. Mirë se erdhët, doktoresh. Në fakt është shumë interesante. Nuk është se e kemi, para se të ndjekim një insert, një pyetje shumë thjeshtë. A e kemi në kulturë kujdesin ndaj higjienës së gojës? Më duket sikur na mungon pak ne si shoqëri shqiptare. Shoqëri shqiptare mungon realisht higjiena e gojës. Si të themi, shëndeti i gojës është i lënë pak pas dora. Duhet të kujdesemi sigurisht më shumë dhe kjo nis që në daljen e dhëmbëve të parë tek foshnja, që aty fillon edukata për të mbajtur një gojë të pastër, për të patur një shëndet të mirë të gojës, sigurisht nga prindrit, kjo nis nga prindrit. Për ndërtuar bisedën, Denisa Çerma na ka përgatitur një material shumë interesant, si problematikën që vjen pikërisht nga kujdesi për dhëmbët dhe higjienën e gojës. Tani kemi kthehemi më njëherë, do të flasim me stomatologën Renata Pulja, e cila do na jap disa këshilla të vlefshme, sidomos sepse punon me fëmijët në një shkollë nëndjeçare dhe sigurisht që është shumë e rëndësishme të nisë edukata që tek fëmijët. Ta ndjekim insertin e kthehemi. Frika bën që ne të neglizhojmë vizitat tek dentisti. Kjo vërtetohet nga frika e madhe që kap që në fëmijëri dhe pjesën më të madhe të njerëzve e shoqëron gjatë gjithë jetës. Mund të themi se të gjithë kanë frikë të shkojnë te dentisti më shumë se në çdo rast vizite tjetër, por shumë pak e dinë që kjo frikë është e njohur edhe nga specialistët si fobia dentare, nga e cila pak apo shumë i prek të gjithë. Fëmijët përbëjnë target grupin më të madh, por fobia dhe pasojat vazhdojnë të shfaqen edhe në moshë të rritur. Vizita e parë tek mjekët stomatolog këshillohet rreth moshës 5 vjeç. Vetëm në këtë moshë, fëmia ka një strukturë dentare të plotë të dhëmbëve të qumshtit. Të parandalosh sëmundjen e gojës është gjithmonë e këshillueshme, sepse rrit cilësinë e jetesës dhe ul koston për trajtimin shëndetësor. Sipas mjekëve stomatolog, fëmijët e të rriturit duhet të bëjnë të paktën një herë në 6 muaj një kontroll tek dentisti, por tek ne kjo gjë ndodh rrallë. Sipas të dhënave të një studimi të Ministrisë së Shëndetësisë, 9% e fëmijëve nga mosha 12 deri në 18 vjeç kontrollojnë dhëmbët një herë në 2 vjet. Ky nivel ka që ulët i kontrollit të dhëmbëve çon rritjen e nivelit të sëmundshmërisë që në moshë të re. Shqiptarët qëndrojnë indiferent ndaj aparatit të gojës, nga keq ushqyerja, mungesa e higjienës dhe mosvajtja tek mjeku bën që shqiptarët të vuajn më shumë se kushdo tjetër nga plakja e hershme e dhëmbëve. Një person mesatarisht i takon të ketë deri në 4 dhëmb të prishur, të hequr ose të mbushur në gojën e tij, ndërkohë që në vendet e tjera të Europës kjo shifër është 1 deri në 2 dhëmb që mund të kenë probleme. Stomatologët ngrenë shqetësimin për një ushqim të kontrolluar dhe vizitat tek dentisti. Rreth 60% e shqiptarëve kanë probleme me dhëmbët dhe mesatarisht, sipas studimeve, çdo njëri prej tyre ka 3 dhëmb të prishur. Këto shifra shqetësuese janë bërë të ditura pak kohë më parë nga Autoriteti Shëndetësor Rajonal. Sipas specialistëve, shqiptarët i drejtohen dentistit vetëm kur kanë probleme me dhëmbët dhe prishja ka avancuar. Dhe gjithçka është pasojë e mirëmbajtjes së tyre që nga fëmijëria. Inseti i thot pak a shumë të gjitha ato që i përmlodhëm në pyetjen e parë. Mungesa, ka një mungesë kujdesi për higjienën e gojës. Por ta nisim që nga baza, kur duhet një fëmijë të vijë tek ju, tek stomatologu, pra, dhe të filloj atë rregullsinë e trajtimit të higjienës gojës? Tash diçka pak më parë që takimi i parë në stomatologun për një fëmijë nisë që në daljen e kitës të parë. Në moshën, le të them në muajin e 6 të lindjes. Aty fillon kontrolli dhe takimi i parë me stomatologun. Këti takimi e kicit të dalë dhe më pas këshillojmë prindërit se si duhet pastrohet ky, pasi pastrimi
i dhëmve të qumshit nis që në atë fazë. Më pas, në qoftë se nuk vjen në, në muaj në gjasht, atër së paku, derisit sa të kemi arritur në ditëlindjen e tyre të parë, deri ku ai të ketë bërë një vjeç. Kur ai të jetë një vjeç, duhet së paku të ketë bërë një takim me dentistin. Më pas, fillojnë larje të rutinë, pastrime të rutinë, tek takimi i parë me stomatologun. Ndoshta shpeshë prindit mendojnë, "Okej, se këtë dhëmb nuk është se i duan fëmijës tim, se në fund fundit do i ndrohen pas sa kohësh." Cila është këshilla e dur? Duhet të kujdesemi sikur do t'i kemi për të rjetën atë dhëmb, apo jo? Është shumë e vërtetë që një pjesë e prindërve mendojnë dhëmb qumshti do t'i ndrohen në të ardhmen dhe pse duhet t'i trajtojë unë këta. Kjo është shumë e gabuar, pasi dhëmbët e qumshtit kanë rol shumë të rëndësishëm në gojën e fëmijës. Ato duhet të trajtohen njësoj siç na trajtojmë edhe dhëmbët e përhershëm, dhëmbët të cilët nuk i ndrojmë më. Kjo sigurisht që luan rol kryesor edhe në të folurin e fëmijës, përveç se rol estetik dhëmbët e parë nëse mungojnë e nuk e ndihmojnë fëmijën që të artikulojë fjalët mirë, kështu që do ketë vështirësi në të folur dhe më pas luajnë rol të rëndësishëm edhe në eruptimin e dhëmbëve të përhershëm. Po çfarë parimi është bazë ose në fakt çfarë norma është bazë duhet kenë fëmijët për ta ruajtur që të vegjël, pra që kur e nisim të kujdes për ta ruajtur higjienën, për të pasur dhëmb të shëndetshëm, për të pasur një gojë sa më të rregullt, sa më të mirë dhe normalisht që të reflekton edhe pastërtinë e higjienës. Është i njëjti parim siç është edhe tek të rriturit. Larja e dhëmbëve minimalisht 2 herë në ditë, minimalisht 3 minuta. Nuk mund të themi 2 minuta sepse një furçim i lehtë i dhëmbëve nuk mund të themi u lan tashmë, u pastruan. Duhet të përdorin furçën, pastën e dhëmbëve sigurisht dhe nuk duhet të neglizhohet kurse si larja e dhëmbëve në darkë. Një pjesë e mirë e fëmijëve, le të themi edhe ashtu si edhe të rritur, e neglizhojnë pjesën e darkës duke menduar që s'ka gjë se gjumë do flim. Mjafton mëngjesi. Por është shumë e gabuar pasi darka është mjaft e rëndësishme për faktin se plaka dentare fillon të krijohet rreth 12 orë pas larjes së fundit të dhëmbëve. Pikërisht kjo përkon me fundin e ditës tonë. Prandaj i këshillojmë fëmijët të herë pas here që lajni dhëmbët të darkë pasi keni ngrënë darkën dhe pastaj flini gjumë. Ju jeni stomatologë, pra kujdeseni për fëmijët në një shkollë nënvjeçare. Ma kujtoni edhe një shkollë? Dora Distri. Okej, në shkollën Dora Distri, një shkollë mes Tiranës, një shkollë ku ka shumë fëmijë, pra shumë klasa, për cilat kujdeseni. E shikoni që ka një lloj reflektimi pa tek fëmijët, kjo vjen edhe prej prindërve, që të vinë më shumë tek ti, të kujdesen më shumë për higjienën e gojës, ndoshta edhe sedra mes njëri tjetrit i vë pak në lëvizje fëmijët për ku i shohin me ato telat, me dhëmbët jo të rregullt, pra krijoj një lloj loje që shkon në favor të kujdesit. Tash më të thoja që vendosja e aparateve dentare është kthyer në një trend edhe nuk po e ndjejnë më atë turpin për të patur një aparat. E mirë është kjo gjë? Por kjo nuk është e mirë sigurisht. Por se shkojmë tek ajo problemi i fillimit. Po, në qoftë se nuk kujdesemi për dhëmbët e qumshtit, sigurisht jemi të detyruar të trajtohemi me aparate ortodontike. Por në shkolla kam vjet e re sigurisht një ndryshim apo një ndërgjegjësim për larjen e dhëmbëve, për të patur një kujdes më të mirë të higjienës së gojës. Kjo nis për faktin se ne merremi me profilaksin, sigurisht. Dhe duke qenë se merrem me profilaksin, bëjmë ekzaminime të shpeshta në gojën e fëmijëve, depistimet. Pra, më pas gjatë kësaj ne arrim të dallojmë nëse ato kanë probleme me keq pozicionimin e dhëmbëve, nëse kanë karies në dhëmb dhe patjetër dhe higjiena e gojës që është ajo e cila na shpije në karies apo në probleme të gingivave. Fillojmë të bëjmë më pas trajtime të temave të ndryshme për problematikë të ndryshme të dhëmbëve, duke i demonstruar këto madje edhe vetë. Përveç filmave informues të cilët tregojnë mbajtjen e higjienës së gojës, i demonstrojmë përpara edhe vetë në mënyrë që fëmijët të shikojnë dhe më pas individualisht i marrin për të vënë në punë ato tashmë, të bëjnë ato atë çfarë ne i kemi thënë të bëjnë. Ka një lloj diferencë mes pajisjeve që përdoren pra për kujdesin e higjienës dhe për dhëmbët mes të rriturve dhe të vegjëlve që
sepse shpeshherë shtrohet kjo pyetje, mos duhet stomatolog vetëm për fëmijë, stomatolog vetëm për të rritur dhe normalisht edhe klinik. Në klinika janë të njëjtat procedura. Përveç faktit se me fëmijët duhet të kesh një kujdes shumë herë më të madh. Janë të pabindur. Në momentin që ato shohin ti këmbë përpara se të partë, nga vetë fakti që prindrit e kanë për zakon tashmë të trombi fëmijët që të vegjël, në rastet kur nuk ushqehen apo kur duhet të flejnë gjumë, duke i thënë të trova ke dentisti, të trova te doktorit të bëra gjilpara. Kjo ato i tromb. Ato janë të mësuar dhe shojnë e lidhin gjithmonë stomatologun me frikën. Prandaj shpeshherë kur na vinë në klinikë ose edhe në rastet kur kemi takime individuale me fëmijët, i këshillojmë që përveç furçës që nuk është sigurisht nuk është e njëjtë me furçat e të rriturve, ne i këshillojmë ato të përdorin furça me fije shumë të buta, me mallësi më të vogël se sa e rriturve dhe me dizenjo doreza duhet të jetë sigurisht me dizenjo të filmave vizatim, personazhe të filmave vizatimor. Kjo i bën më tërheqës. Dërsa pastat për fëmijë ka një komponent të atill i cili depërton më shpejt në smaltin e dhëmbëve. Dhe kjo ndihmon së paku ai 3 minutë që i larjes së dhëmbëve edhe mund të jetë pak fare më i shkurtër. Tek fëmijët të cilët nuk e duan shumë. Çfarë duhet të evitojnë fëmijët? Unë jam babai i 3 fëmijëve. Më i vogli 1 vjeç, më i madhja 6 vjeçë. Në klasë 6, pra 12 vjeçë. Çfarë duhet kemi ne si prindër kujdes që të mos konsumojnë sepse rrezikojnë dhëmbët? Shpesh e themi mos hani çokoladë ose u prishin dhëmbët. Ndoshta kjo është justifikimi ne prindërve që të mos u blejmë çokoladë, por gjithsesi është një shqetësim pra. Të ëmblat duket sikur ja u prishin dhëmbët. Sigurisht. Sheqernat e tepërta shpihen procese karioza. Do e nis tek një vjeçari më përpara, të cilit nuk i këshillohet që biberoni me lëngje të ëmbla ti lihet për një kohë të gjatë në gojë, ose në rastet kur ai sapo e ka pirë këtë të ti pastrohet goja me një garzë sterile duke e rrotulluar në gishtin tregues, pak të njohur i pastron të gjitha sipërfaqet e dhëmbëve dhe kjo do ta çojë në një higjienë më të mirë dhe ruajtjen e dhëmbëve të qumshit deri në ndrimin e tyre. Kur fillon në moshën 6 vjeçare. Tek fëmijët më të rritur janë, si të përmendët, çokoladat. Ato na pëlqejnë të gjithëve. Por në momentet që konsumojnë ushqime me shumë sheqerë, duhet të konsumojnë shumë ujë, të pastrojnë gojën, të lajnë dhëmbët. E pra, duhet të kenë kujdes më të madh. Kthehemi tek ajo që e thamë në fillim, doktoresh, pse kemi një lloj neglizhence për ta trajtuar gojën e për të pasur pra një lloj, pastaj kujtohemi vonë kur fillojnë na mungojnë dhëmbët ose kanë filluar na prishin dhëmbët, fillojmë e shqetësohemi pastaj boboç kemi bër. Pse neglizhojmë? Pse duket ju keni një periudhë relativisht gjatë që merreni me fëmijët, por merreni edhe në klinikën tuaj me të rriturit, ë? Pse i lëm deri në pikën e fundit ne? Kultura për një higjienë të mirë të gojës është shumë e pakët tek shqiptarët. Ndoshta janë edhe mos marrja e informacioneve të shpeshta, mos shkuarja te dentisti një herë në 6 muaj, qoftë edhe në rastet kur nuk ke asgjë për të trajtuar. Mjafton një kontroll rutinë te dentisti për të kuptuar se si është gjendja e gojës. Shqiptarët janë të mësuar që te dentisti shkohet vetëm kur kemi dhimbje. Në momenti që ka filluar dhimbja, do të thotë që ai dhëmb tashmë është i vdekur. Duhet të fillojnë trajtime të gjata, kështu që këshillohet që vizitat një herë në 2 muaj janë të domosdoshme. Gjithmonë ka një pikë pyetje, kur ju thatë pra merr fund dhëmbi kur fillon të dhëmb. Por shpeshherë jemi përballë asaj pikë pyetjes, të shkojmë ta heqim, ta mbushim, ta më ripunojmë, apo çfarë duhet të bëjmë? Pra, është një pikë pyetje që na shoqëron gjatë gjithë kohës. Heqja është e fundit ajo që duhet të mendohet. Gjithmonë ka një zgjidhje. Për të hequr dhimbjen, themi, o, shkojmë te dentisti ta heqim dhëmbin. Dhimbja trajtohet, sigurisht. Një dhëmb i dëmtuar shumë edhe mund të trajtohet, përveç rasteve kur ai dhëmb tashmë është mjaft i destruktuar që nuk ka më shpëtim. Në rastet kur bëhet ekstraksion e heqja e dhëmbëve pastaj, ka metoda të tjera të zëvendësimit të ti, janë disa metoda për ta zëvendësuar,
Por që mendimi i parë nuk duhet jetë a heqë dhëmbin, pavarësisht të gjendjes ekonomike. Këshillojmë të bëhen të më të shpeshta këto kontrollet në mënyrë që mos të arri gjendja e dhëmbit deri në atë pikë sa të hiqet, por që të trajtohet. Përmendën gjendjen ekonomike, pse është kaq i shtrejt pjesa e trajtimit të dhëmbëve, kujdesit për gojen, pra dentisti, pse është kaq i shtrejt, doktoresh? Dentisti është i shtrejnë, jo, nuk është i shtrejnë dentisti. Jo, të shpenzosh Shqipëri, për shëndetin. Për fatë të mirë, ende nuk e kemi këtë, jashtë Shqipërisë, unë kam gjuar shpesha njërës që vinë nga jashtë për të bërë nërjurjet e për të... është një ndërvëndat më të lira. Bërë pa një proces regullimi të gojes. Por gjithës i pse, është fenomen, nuk është i Shqipërisë. Flasë, Shqipëria ka shmimet më të mira. Është absurde të mendosh që në Shqipëri kjo gjë që në botë është tendencë rritje, në Shqipëri është ullje, po në Shqipëri ndodhen gjëra të tilla. Pse? Gjendja ekonomike e shqiptarëve, duke qenë se është e ullët, i duket patjetër. Çdo trajtim te stomatologu apo kudo tjetër i duket e shtrenjtë. Kjo është duke qenë se janë edhe shumë pjesëtarë në familje, nuk ja dalin dot, janë shumë dhëmb në gojë për aq shumë. Por që nëse do përdorim pastën e dhëmbëve, nëse do përdorim furçën e dhëmbëve, fijen dentare dhe shplarësit e gojës, nuk do të jemi detyruar të shpenzojmë kaq shumë te dentisti pastaj. Por që është normale që një pjesë e mirë e shqiptarëve nuk e kanë mundësinë për të shkuar te dentisti, nuk e kanë këtë luksin. Për fat keq, por sigurisht mirë do ishte të shkonin sa më shpesh. Shpeshherë kam dëgjuar, unë flas gjithmonë ato që dëgjoj edhe ndoshta dhe shqetësimet shpeshherë ato personale, ngushta familjare. Çështja, të themi gjithmonë janë krijuar gurza, pse krijohen dhe si mund të eliminohen gurzat brenda dhëmbëve? Atëherë një funksion për formimin e gurzave luan edhe higjena sigurisht, por edhe përshtyma ka një rol të tillë për krijimin e pastrimit e gurzave. Prandaj rekomandohet të pastrohen njëherë në 6 muaj pllakat edhe gurzat. Kjo ndihmon edhe mishrat, edhe gingivat, edhe dhëmbët të cilët jenë më të shëndetshëm. Nuk është se një kontroll i shpesh dhe një heqje shpesh të gurzave, nuk është se i dëmton dhëmbët, apo jo? Njërë në 6 muaj është rekomandueshme dhe nuk ka absolutisht... Si ka jot ideja, si kur po i heqë diçka dhëmbëve, ndoshta... Për kundra, zi heqë një gjëtë keqë. Ne heqë vetëm shtresat e forta dhe të butat të pa nevojshme për dhëmbin, ato të cilat e dëmtojnë dhëmbin. Në thash, gurzat të shpijen në dëmtimet të gingivave për pas të dhëmve dhe deri në lëviz shmëri të dhëmve ku jemi të detyruar të tjeqim, nuk kam më këthim braba. Një munges e kujdesit dhe më pas qurja në momente delikate për dhëmbin, për dhëmbalët, për gojen, qëfar pasoja është mund të lërë, sigurisht përveç faktit estetik dhe mungesës e dhëmve, në gojë, po shpesherë kemi probleme me nervat, me disa elementë shëndetësorë që mund të krijojnë dhëmbët. Hemoragjia, sa të rrezikshme janë këto probleme që mund të lindin nga dhëmbët, nga gojë? Hemoragjia. Do them, në qoftë se një pacient përdor regullisht fillin dentar dhe shplarësit e gojës, atëre hemoragjia është për të shqetsuar. Kjo të regon që tashme ka filluar një infekcion i mishrave të dhëmbëve. Por, në rastet kur pacientët ne i kemi në fillimet e tyre të përdorimit të fjes dentare, rrëth një javë apo dy javë është... është këshilush në fje dentare, është një gjë që ja këshilonë në si mjek? Së paku një erë në ditë. Ajo pastron të gjitha si përfaqet ku furqa nuk futet dot. Në mes të dhëmbëve ne furqën nuk e kalojmë dot. Kështu që në ndihmon fje dentare për të gjitha ushqimet që mbeten mes dhëmbëve. Këshilojmë larjen e gjuhës për të eliminuar erën e keqe të gojës, pasi dihet tashmë që gjuha përmban kanalca të vogla ku depozitohet ushqimi. Nuk e krijojnë dhëmbët problemin me... Dhëmbët e prishur janë faktor kryesor që shkaktojnë erë të keqe të gojës, por po them në rastet kur pacienti ka një gojë të shëndetshme, këshillohet përdorimi i fijes dentare dhe larja e gjuhës sa herë lanë dhëmbët. Stomatologjia shqiptare, flasim për një fush mjekësisë që sigurisht është më e praktikueshme, sepse fund-fundit dhëmbët janë një element i rëndësishëm. Është një stomatologji, po themi, e mirë, ka krijuar bazat e vërteta të solide për të pasur një kujdes më pas
nga statistikat që dëgjuam nuk është se kishte një alarm madh. Por gjithsesi, kjo vjen për shkak kulturës, por jo për shkak të mënyrës si e trajtojnë mjekët problemin. Absolutisht. Mjekët mundohen të bëjnë më të mirën, zgjidhjen më të mirë të mundshme për pacientin e tyre. Ka pacientë të cilët edhe në rastet kur ka një trajtim mjaft të vështirë, atëherë kur mendohet të hiqet apo të ruhet ky dhëmb. Ne bëjmë të gjitha lëvizjet tona për me shpëtuar atë dhëmb. Shpëtimi i dhëmbit do të thotë një buzëqeshje më e bukur, një gojë më e bukur. Kështu që do të thoja që puna e stomatologëve sa vjen edhe është në Për të kthyer tek fëmijët dhe tek ajo që bëni ju e bëni në shkollë. Mos ndoshta mungon pak politika e sensibilizimit, ose më saktë fushata, të cilat të shkojnë tek fëmijët, tek prindrit që të kenë sa më shumë vëmendje tek për shkuar tek stomatologu, për të kujdesur më shumë pra fushatat, mirëfillta sensibilizuese që të mbështeten nga institucionet shtetërore. Përveç takimeve me fëmijët dhe konsultimeve me fëmijët, ne bëjmë takime edhe me prindrit, patjetër, për t'i shpjeguar atyre të gjitha problemet që një fëmijë mund të ketë. Por në rastet kur vemë re që një fëmijë ka probleme, atëherë ne informojmë prindrit në mënyrë që ky trajtim të bëhet sa më parë të jetë e mundur. Komunikimi pastaj. Komunikimi është gjëja bazë për ta bindur atë fëmijë që të ketë një higjienë të mirë, që të shkoj të dentisti pa e patur frikë dentistin, sepse fëmijët janë ata të cilët e kanë më shumë frikë dentistin. Edhe të rriturit, edhe ne kemi frikë kur shohim diçka apo një gjë të panjohur, por që duke i folur, duke i treguar të gjitha procedurat që kryen, duke mos i përmendur kurse si fjalën dhimbje, frikë, sepse çfarëdo që mund t'i thuash para apo pas fjalës dhimbje, fëmia do ta harrojë. E vetmja gjë që ai mban mend është dhimbje dhe frikë. Kjo tregon pastaj që të shkosh te dentisti do të thotë dhimbje dhe frikë. Kështu që e këshillojmë prindrit zakonisht që t'i shoqërojnë her pas here në poliklinika dentare. Doktoresh, unë ju falenderoj shumë për këshillat e vlefshme që na dhat, pikë parë si prind, pikë së dyti për gjithë këto momente shumë të rëndësishme që i dhat emisionit për të këshilluar prindrit dhe fëmijët që të kenë shumë kujdes për higjienën e tyre dhe sa më shumë kulturë për të kujdesur për gojen. Faleminderit që ishit. Faleminderit juve. Në linjën tonë. Miq, prindër, kujdes edhe tek dhëmbët e qumshtit duhet të jeni të vëmendshëm se vërtet ndrohen ata, por lën pasoja nëse nuk mirëmbahen. Do të rikthehemi pas pak, do të qëndrojmë me mjekësinë, por do të flasim për mjekun e familjes. Do të kemi disa mjek shumë të njohur me cilët do të flasim pas pak për rëndësinë e mjekut familjes dhe kulturën shqiptare për mjekun e familjes.